Ky laborator i kultivimit të kanabisit i zbuluar brenda një magazine në fshatin Gjormë të Kurbinit, ishte ngritur nga drejtori Kadastrës së Kurbinit, Edmond Stojani, i cili tashmë shpallur person në kërkim nga policia. Zyrtari i shtetit bashkëpunonte në këtë veprimtari të paligjshme me 24 vjeçarin Vranicki Hicku, i cili përfundoi në prangat e policisë gjatë aksionit. Ata kishin përshtatur katin e dytë të magazinës të marrë me qira duke ngritur një laborator të mirëfill të kultivimit të kanabisit me llampa me ngrohje siç tregojnë edhe këto pamje. Aty kishin nisur kultivimin e 205 bimëve kanabis sativa në vazo. Gjatë kontrollit u konstatua një lidhje palishme energjisë elektrike, e cila shërbente për furnizimin me energji të pajisjeve si llampa, aspirator, filtra ajrimi e të tjerë, që ndihmonin në kultivimin dhe rritjen e bimëve narkotike. Ndërsa në banesën e 24 vjeçarit të arrestuar, policia gjeti një pushkë me dy lbi të montuar. Tashtë quajturat shtëpi bari, po konfirmojnë si trend i ri kultivimit të bimëve narkotike këtë vit zgjedhor në Shqipëri. Në fillim të marsit, një rast u zbulua në Vorë dhe një tjetër u zbulua në Lushnje. Çka tregoi për ndryshimin e strategjisë së kultivimit të kanabisit nga malet në mes të zonave të banuara?